Në Tiran, listës së të pastreve nga tërmeti 26 nëntorit janë shtuar edhe 250 familje të reja, që do të bëhen me shtëpit deri në fund të vitit, deklaroi kryebashkiaku i Tiranës Erjon Veliaj gjatë mbledhjes së këshillit bashkiak. Do të ndihmojmë 850 familje me shtëpi individuale. Ndaj, një nga vendimet e sotme ka të bëjë me një shtesë të 250 kontratave të reja, mbi ato që ne kemi kaluar në mbledhjen e kaluar, e cila në ndihmon që ne të fillojmë me njëherë punën gjatë verës për këto 250 shtëpi të reja, në total mbi 840 familje do të kenë shtëpi të reja për para fundit vitit, pra për para vitit ri, kur themi në shqiptarët i gjej viti i ri në një shtëpi të re. Sipas Veliaj, është gati edhe lista e 150 pagesave kesh për riparimin e banesave me dëmtime të leta, si dhe një listë me 21 familje që humbën shtëpinë, por që do të vijojnë të përfitojnë nga bonusi i qiras, derisa të marrin çelësin e shtëpisë së re. Sot jemi gati edhe për 1500 dosje të reja nga granti i rikonstruksionit, siç njihet për ata që janë prekur, po dhe për ne që jemi marrë me këtë punë, dosjet DS1, DS2, DS3 që janë grada e dëmit dhe sigurisht dhe niveli i shpërblimit që këto familje do marrin, kështu që për 1500 familje kemi prap këtë lajm të mirë. Kemi një vendim tjetër për të kaluar qeran dhe pagesën e bonusit qerash për 21 familje në nevoj. Kryebashkiaku siguroi të gjitha familjet e pallateve për të cilat ende nuk është vendosur nëse do t'i nënshtrohen në rikonstruksionit apo do të shemben, që së shpejti do të merret vendimi edhe për to, pas vlerësimit përfundimtar nga inxhinierët e ndërtimit. Këshilli Bashkiak i Tiranës miratoi edhe ngritjen e Agjencisë Tirana Agrikultur, e cila do të ndërtoj tregun e par agroushqimor publik në qytet, tregu që do të jetë tërësisht me produkte Made in Albania.